Shok, më shku në 5 mëngjes me qelë programin e mëngjesit në Radio Prishtinë. Live, 5 mëngjesit, tjera cilin dush, zët, 5 mëngjesit, Sën fol. S'flet heq, se edhe, dhe qa që është, Fol. E, ata më që më shku. Edhe aty në Hade, në kodër këngëtar, njani është hale, Aziz Morina gjallë, Rizai u dek. Edhe ata e kanë këndu një këngë të Rus Gradicës. Sali Bajramit i pëlqen aja këngë edhe e ngën. Mos me zgatë që u në tretë natë, në katër, në sojnë që u zotë e ditë, me çka e në ardhe në Prishtinë, e qelin programin, Beqir Prelezi me një qytelije ka pas aja kohë fenomenal me ngu, e qelë programin, me gjithë dhe me njëherë këta me hi me tri këngë. E kryjnë ato. Ka kthehet më nalë, thët, apo ma këne edhe herë qatë këngë. More vetë, ja, ma kënu edhe herë qatë këngë. E kam kënu edhe herë atë Hadja, e kam marrë Sali, kryt një javë, e ka qitë puna më zatetet, go këngën tonë. Azizi Rizaj ka nisë më e marrë të e zezë e qillu, Sali janë rëveç një fjallë që mos me thonë që se S'është. më e hone e zezë e qillu. No, në rusë se rëdëqu, pik për pik, fjallë për fjallë. E kanë dasht, pa e dasht, të në regjistran. Po. Kanë punu, e kanë ru.